بعدين بعدين edhe e kanë ta kujdes të tjerë nga gjithë. Nuk janë në funksionet të veta, nuk janë në funksionet të veta. Nga po t'i kush për shku kësha rrugë e mu, në që dhe një verin që nga. Nuk është veç fjallë loje, nuk dhe të lerojmë një situatë tjilë. Për ma tutje është po komentoj që është rëtëtyra ime me komentu më shumë. Ndërsa, nëse gjithë në shkene tjera, nëse ka përgjështi tjera, në të të shpatohet. Se dy vaqë që të një të parë, ka dhe vaqë tjerë ma poshtë, po janë dy të parë që i detyrohen komunikimit me mu. Këtë vaqë drejtori a ka ishë, edhe ministri i punëve të mbrëmshme, e kanë humë besimin tjerë. Për shka kësha ta me një gjasë, më kanë besu mu, ose për një arsye caktume, se kanë besu me, më informu mu për këtë që kanë dohë. Për këtë arsye edhe kanë kërku një rrimin e tyre. Pa ata dy janë shkarkum. Rishi i punëve të mbrëmshme, të kamur shefe, me gjithë respektin për atë, në plët vlerë atjera. Fakti se unë e kom taku disa herë atë, edhe e ka pas shkrije se nga e premtja, e javës për para, dhe ati që i ka ndohë me më informu mu, edhe njajt drejtori AKI-së, atër këta dy kanë shku në shkri. Fatash emrimi i drejtorit AKI-së, gohat i përbashkët. Pra, me dy në shkrim, ashtu mos të konfirmu. Procedura e shkarkimit du të në pa që në ashtë, po aje ka hun besimin tim, sepse aje s'pë ka vesu mu, aje s'pë ka informu mu për këtë proces. Të thot aje që nga iniciimi i shkresës të eme, aje nuk është fuqi plodhë, se ta dy që i zdash me emru, njerën nga teja ka hek besimin. Nuk mund të bëtë gjysaj. Pra, në këtë situatë presidenti, dhe jetë adhaj me ndimin e vetë, por të thëmë që është gjysh, pra s'pun dhe qeni fuqiplot ma. Bazun të jam thell i bindur që presidenti, që kam pas komunikim e të vazhdushëm, i kemi qeni komunikim që nga emrimi kësa ideve, jam detyru me komuniku me gjithë udhës të inicioneve, dhe kërëparamitajme dhe aktere tjerë. Pesem që kështu përmbydhët ja, emrimi pasaj për bëhet i përbashkët, kjo nuk lidhe, pa thamë edhe njëherë, me vlerësimin për punë e ti në veqet AKI-s. Pra zërë dërë dëndashe që pasmeje ka qenë drejtori suksesëm i AKI-s në përpudje me përgjësit kushtetuse të AKI-s në tema që i ka përgjësi ligjore. Faraje ka hun besimin tim në rastin konkret me mos informimin tim këtë rast. Edhe së mund të vazhdoj bashkëpunimi me te. Që dhe siguris që dhe kam kërku nga përgjese pra një jetim dhe një raportim me shkërë për në zhvillimit rrëthe ndalimit, revokimit e leqendrimit dhe deportimit të shpejtë dhe të fshetë të gjashtet asve turqinë.